Ja ku jemi bashk të ndëruar shikuese, tani do të vazhdojmë të jemi të këshillat mjekësore si përmes rubrikës së sapo ndoqëm, por tani edhe me bisedën në studio. Qysh ju paralajmërova edhe në fillim të emisionit, me mua në studio është doktor Flamur Ukaj, otorinolaringolog. Përshëndet, doktor, mirë se na keni ardhur. Përshëndetje, mirë se u gjej. E thash që kemi marrë shkas duke qenë se jemi në kohë të pushimeve, jemi pikrisht në ditët e të nxehtës veror, dhe të gjithë kushdo që ka mundësi për disa ditë të pak dhe mundohet që t'i kaloj në plazh. Megjithatë duhet pasur pak kujdes edhe për t'i mbrojtur dhe këto organet tona që janë veshë, hunda, fyte. Do të ja disa bisedën, do të thotë cili është, le të themi, ndikimi i pushimeve verore në këto organet që me cilat ju punoni. Po, varësisht se cila pjesë është e prekur edhe kujdesi ndryshon. Duhet ta elaborojmë se cilën pjesë veç veshin, hundën, fytin. Çka duhet kemi kujdes? Të nisemi prej veshit, ha? Çka duhet kemi kujdes? Gjatë verës janë të shpeshta të ashtu quajturat veshi notarit, ha? Anglisht swimmer's ear. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë se kemi të bëjmë me një pezmatim të shpeshtë të veshit të jashtëm, apo ma mirë me thonë të kanalit të jashtëm të dëgjimit. Por nuk eliminohet edhe mundësia e pezmatimeve të cipës e veshit, të hapsirës e veshit të mesëm. Por më të shpeshta janë këto që pëthëm. Qka do të me pas parasysh këto? Si shkaktari drejt për drejt i pezmatimeve të kanalit të jashtëm të dëgjimit, apo si njëmë në literaturë si otitis eksterna, qoftaj i kufizuar, qoftaj në përgjësi që e prejk të gjithë kanalin, du të kemi parasysh cilat janë ato kushtet që bëjnë, që shkaktojnë që të kemi një pezmatim të tilë. Ambienti i lakësht, respektivisht lakështia kanalit jashtëm të veshit, që në këtë pezmatim. Si, vijet dhe i të kjo. Si pasoj e lakështisë kanalit jashtëm të veshit, vijet dhe i të të themi ai procesi i macerimit të lëkurës të kanalit jashtëm të dëgjimit. Kur lëkura i kanalit jashtëm të dëgjimit është e maceruar, atëherë këto janë faktor predispozus për futje të bakterieve, të mikroorganizmet të ndryshëm, të cilët pastaj shkaktojnë pezmatimin e lëkurës e kanalit. Por, qka ndimon këtë rast? Ndimon, të themi, larja, si procesi i larjes, ashtu edhe procesi i djersitjes. Po, larjes ku? Larjes zakonisht në ujë të papastër. Tash, mos t'hi në ato se kush mund tjetë, po zakonisht liqenet, lumejt. Tash, duhet t'a dini se në qëfar ambienti po jetojmë edhe si shkon puna e, sidomos në për liqenet lumejn, ku derdhen ato gjypat e ujrat e zizat, dhe më në përmes gjypave të për kanalizimit e këto, do më ujrat e zezan për gjithëshi, pra ndaj duhet pasur kujdes. Tjetër, qka është si faktor predisponuës? Kruarja e veshit me mjete sidomos të mrehta. Dikush, ose si pasoj ndo një smundi tjetër, se kruarja veshve është shumë e shpeshte ata që kanë problem sidomos me smundin e sheqerit, me diabet, por edhe me probleme tira, me ndyrat e rritura në gjak, ose diçka tjetër ndoj smundje kronike, lëkurore, e cila pastaj e nxit që të bëhet kruarja veshit. Nëse bëhet kruarja veshit me mjete, sidomos me mjete të mreta, atër sigurisht se dhe të vije deri te lëndimi i lëkurës kanalit jashtëm, dhe në këtë mënyrë edhe bëhet edhe faktori predispozus tjetër, dhe të ambient i lakësht në kanalin jashtëm dëgjimit, atër infekcionin bëhet shumimi bakterjeve, sidomos, po dhe ato bakterje të cilat gjinden në lëkurë në kanal, dhe mon bakterje normale, sa profite, në kushtet të veçanta, kur vjet dhejte lëndimi, kur vjet dhejte macerimi lëkurës, apo kur edhe fuqit imunobiologike të organizmit janë të në të rëna, dhe më thonë, rënjet të imunitetit, por edhe lodhjet të madhe, të dimë se qëfarë, jetese moderne dhe të shpejt jemi ka bojmë, prandaj dhe lodhja shumë është shpesht. Prandaj, kur të përmbushën që gjitha këto, atëre sigurisht që dhe të bje dhe deri te paraqitja e pezmatimeve. Si shkon, si mund të adim se kemi të bëjmë me një pezmatim të lëkurës kanalit jashtë në dëgjimit? Së pari, paraqitet kruarja. Pastaj, si pasoj e
avancimit e përparimit të procesit inflamacionit, pezmatimit, parasitet dhembja në vesh. Dhembja është tipike, gjithmonë do të adim kur të shkojmë pushime ose dikun, nëse parasitet dhembja në prekje të themi ashtu tragusit, a, pjesës e përparme në hymjet kanalit të jashtë dëgjimit, nëse gjatë shtypjes parasitet dhembje në vesh brenda, atër gjithmonë kjo është një shej pothuajse e sigurt se kemi të bëjmë me pezmatim të kurës kanalit jashtë ndëgjimit. Do thotë dhimbja veshit, si dhimbja veshit nuk do thotë se kemi të bëjmë me natyrë, se mundet për shkak të problemeve me fyt, pezmatimit fytit, mundet për shkak të probleme me dhëmb, sidomos dhëmbët këtu tetshi ose dhëmbollat, dhe dhimbja të reflektohet, të shkojë prej kësaj pjese edhe të duket se kemi të bëjmë me probleme me vesh. Prandaj gjithmonë duhet me eliminuar. Nëse paraqitet dhimbja që përmenda, atëherë është si shaj bukur e sigur se kemi të bëjmë me pezmatim. Mund të ketë edhe simptomatologi tjetër, kullim nga veshi, sidomos nëse inflamacioni, pezmatimi përparon, edhe si pasoj vje deri te sekretimi nga infeksioni aty. Mund të ketë edhe probleme me dëgjim janë më të rralla, por kur kemi të bëjmë me otite eksterne kronike, atër si pasoj e pezmatimeve të përsëritura, mund të vijë edhe i të ngushtimi i kanalit të jashtë në dëgjimit edhe mund të ketë pengesa në dëgjim. Për ndryshe nëse është kështu, një herë nuk ka zakonisht. Mund të ketë edhe simptomatologi tjetër, temperatur të rritur të trupit, mund të ketë edhe rritje të njave limfatike, qoftë në pjesën për rreth lapërës o veshit. Këtë të mundin me ndodhë për shkak të një infekcionin që mund të hamarit të përshimë? Po, do të thëtë, që do të me pasë parasysh këtu? Gjithmonë duhet hapësira, kanali jashtë në dëgjimit, lëkura, të mbahet e terur, e thotë. Gjdo herë, kushën nuk të kushton nëse shkon në pushim diku, nëse kudo që t'jesh, hynë, bonë, lash, përgjithsi edhe gjatë jetesës përgjithshme, jetës përgjithshme, duhet gjithmonë të thohet veshi. Me ndo një peshqerë, ose ndo një lecë, kuptuat, gjithmonë duhet pas parasysh, mës me lëndu. Kur thohet veshi, atëherë sigurisht edhe kushtet favorizuse për paraqitjen e infekcionit janë më të vogla. Për ndryshe, mjekimi bëhet me, zakonisht me antibiotik lokal, janë disa yndyra që ndikojnë shumë mirë, por mund është edhe më ndo një kësi, si të themi, fitila të njomër me antibiotik, të i vendosëm, kupto, të i vendosë specialisti i orëllës. Për natyrë se kur jemi lartë specialistëve, kemi shku, që ka nuk duhet më bëjle temi në qantën tonë? Thash, duhet me pasë parasysh gjithmonë me terë veshin, pasi që të bëjsh lamin, ku të që të lash, pastaj nëse kemi të bëj me probleme kronike, të kësoj natyre, është mirë me pas, kuptohet, s'pari konsultuash me mjeku në orëllës, është mirë me pas në ndysa yndyra të mira që përmbajnë antibiotik dhe kortikosteroid, i të regon mjeku i orëllës se qka duhet bëj, dhe kur gjë nuk kushtën me pas një dvëgël me veti, krejt kjo me qëllim që mos të prishet pushimi, se nëse vjedhejt e pezmatimi, atër sigurisht pushimi dhe të prishet. Edhe vjedhja veshjet është shumë e madhe në fakt në disa raste. Gjithmon pacientin nuk po shkojt e mjeku i orëllës, po thot po shkojt e mjeku i veshit. I veshit, po. 60% patologjisë së ajlami i kushton veshit. Prandaj, nëse vjedit e pezmatimi t'il, pushimi sigurisht dhe të prishet, se nuk kalon aja për një ditë dy. Me gjithë të janë këshila shumë praktike kjo që të thahet veshit sa po të largohemi, letemi pri kontaktit të drejt për drejt me ujen dhe në këtë mënyrë letemi e largohemi një pjesë të konsiderushme të rezikë. Këtë paraqitjen e pezmatimeve. Po qka dhëtë kemi parasysh gjatëstinë e verës edhe për personat që kanë probleme tjera me vesh? Sidomos ata që kanë probleme kronike në kuptim të kullimeve të kohë maskoshme nga veshi. Këta dhëtë të ruen maksimalisht ndaj ujit. Jo e tëmë gjatë larjes në pishina, lumeli, qenë, deti, por edhe gjatë jetës përditshme. Gjithë mund të ta nuk dhëtë të duhet bi ujë në vesh. Njërat e ruajtjes janë të shumëta. Vendosja e pambukut në vesh, ose vendosja aty në mbrojtseve të posaqme, por të këto mbrojtse duhet me pas parasysh që t'jen kualitetit të mirë. Mësë me mbet në një cunë. Ashtu, mësë me mbet, jo për mësë me lëshu ujën. Se ka të kualitetet ndryshme. Mirë dhe t'ishte,
do të ishte e rekomandueshme, tash varësisht për mundësive të njerëzve. Por uji nëse futet, uji potencialisht është i papastër, edhe gjatë dushit në jetën e përditshme. Prandaj, nëse kemi të bëjmë otit kronik, ku cipa veshit është e shpërthyme, perforume, ajo do të hyjë aty. Pastaj do të filloj procesi i riakutizimit, kullimi i përsëritur, që kjo, çdo kullimi i përsëritur që në dëmtim të më të tjeshëm, domthonë dëmtim të përparuar, qoftë cipës së veshit, zgjerohet perforacioni, por edhe në kuptim të dëmtimit të procesit të dëgjimit. Çdo kullimi i përsëritur është i dëmshëm. Prandaj, pse një kujdes i vogël, sa do i vogël në atë aspektin që e thash unë, sigurisht që ka rëndësi të madhe, do të mundëson, do të bën jetën më kualitative, do të kesh kujdes edhe pse vështirë është, a dinë se shumë njerëz kanë qef edhe të zhytën në ujë, por shëndetja është... Ashtë një rrezik edhe në ujrat e deteve, doktor, do të thotë pavarësisht se themi se janë të shëndetshëm me kripë, kështu do të thotë prapë është i njëjti varet, varet se ku shkon, varet se çfarë të lëvije ka, nëse kemi të bëjmë të lëvije dhe nëse... Në thellësi ndoshta ku ka shumë? Në thellësi pak më ndryshë është. Në thellësi pak më ndryshë është, uji është më i pastër, por prapë se prapë po them kudo që të shkojnë popullata, personat, gjithmonë kujdesi po flas për ata që kanë probleme kronike. Por nuk përjashtohet mundësia edhe ata që s'kan pas kur probleme me vesh, si pasoje shkaqeve të ndryshme, kushteve favorizuesme të ndryshme që i përmenda, mund të vijë edhe deri te pezmatimit të ta. Por po e them edhe njerë, gjithmonë është mirë këto raste, më konsultu me mjeku neurolog, kudo që të qëllojnë. Nëse s'ka, atëherë duhet të bën ashtu si i thash. Kurse nuk kushton me marrë një yndyrë me veti, diçka për dhimbje dhe ti rrjet gati vetit. A nëse ki në afërsinë aty ku jemi pushim, një mjek të orëllës, kurse nuk kushton. Kjo vlen edhe për këto probleme tjera, për shembull, nuk do të thonë që duhet paraqitet pezmatimi i veshit gjithsesi, por mundet edhe dylli si dylli thjesht, sidomos nëse kemi të bëjmë me sasi të madhe të dyllit në kanal të jashtëm dëgjimit, në kushtet kur futemi në ujë, por edhe gjatë dushit të zakonshëm, si pasojë futjes së ujit në kanal të jashtëm dëgjimit, dylli e ka aftësinë që në kontakt me ujin të bymehet, të zgjerohet. Edhe faktikisht ai e mbyll veshin krejt. Edhe pacienti i thotë që doktor thotë kur po lahuna ose diçka, po mbyllet veshi. Në këto raste mirë është me pastru veshin, po po them edhe një herë, gjithmonë është e preferueshme, rekomandueshme para shkurjes në pushim, të mirën ca këshilla nga mjeku i urolog. Ose nëse kemi të bëjmë me dyll, të bëhet pastrimi i dyllit, ashtu që kur shkojsh ti se me pas të lashe, hin ujë, zhytë këtu, mshilë veshi, ju po ndigjoj, jes po ndigjoj, ma mirë është me kohë. Me planifikuar. Këtu janë që duhet me pas kujdes për punë të veshit. Po, para se të kalim, ndoshta, doktor, edhe tek thyçja dhe tek munda, do doja që edhe njerë të bëm peksin tek përdorimi i atyre pambukëve që janë speciale, themi për vesh, për që nuk duhet përdorur. Ju na keni sugjeruar vazhdimisht. Mendon për atakunjat për vesh mi pastru. Se nuk e di nëse ka ndonjë term të avancuar. Jo, nuk është e preferueshme për arsye se nëse ti i përdor ata, ti shumë lehtë ka mundësi që dyllin s'mundesh me nxjerr, nuk mundesh me bo heqjen e dyllit prej saj, po përkundrazi, ti nëse manipulon me to, mund ta fusësh dyllin në thellësi të kanalit të jashtëm dëgjimit dhe ai pastaj të si të themi të impaktohet, jo po të ngulitet në të, edhe pastaj është problem edhe për mjekun me pastrue. Prandaj kurse se nuk rekomandohet pastrimi i veshëve me ato kunjat e veshëve, sidomos te fëmijët. Duhet me pas kujdes. Pse? Se nëse tenton të mja pastru veshin fëmijët, ai fëmiu si fëmijë, nëse janë mosha më të reja, ai lëviz. Edhe ti pas që mundesh me dëmtuar dhe cipën e veshit. Po të njëjtën kohë, nëse ke zakon me manipulum ato kunjat e veshëve, pastrim veshëve, ti mund ta lëndosh likurën e kanalit të jashtëm dhe në këtë mënyrë të bën kushtet, të bëhet favorizimi i paraqitjes së pezmatimit të likurës kanalit të jashtëm. Do të thotë, as ke mujt me pastru veshin, po të njëjtën kohë i ke shkaktuar
vetit pezmatim, se shpesher edhe i pysëm a ke tentu mi pastru dhe shumica të regojnë, po, atëre i të regojnë që vetit ja ke bo, prandaj nuk rekomandohet. Une si mjek i orëllës, une nuk i rekomandoj. Por tash, varet vullneti njerëzve, dikush thot, jo s'po muj me duru, jo s'po muj. Të kalim të kunda, doktor? Tek problemet e hundës gjatë verës, edhe këtu, sidomos problemet me pezmatimet e sinusve paranazal janë, si të themi, ende rastet të shpeshta në mjekësi, sidomos në lëmin e rolës. Qka du të me posë kujdes? Du të me posë kujdes se pezmatimet e sinusve mund të paraqiten edhe të zhytësit, por mund të paraqiten edhe si pasoj e futjes drejt për drejt të ujit gjatë notit në sinus. Nuk do të thëtë që duhet paraqiten pa tjetër problemet me pezmatimet e sinusve paranazal, por duhet pasur parasysh të ata që kanë probleme kronike, sinusite kronike, të ata mund të vije, si pasoj e kësoj që përmenda, mund të vije të pezmatimet, riakutizimet, ripezmatimet, që pastaj kthehet pezmatimi, simptomat, kokdhemje, mund të ketë temperatur, pengesën frimarje me hundë, por edhe një gjëta lidhe me këtë. Ta shtruat pytja, qka du të bërë nëse ti jeftof 2-3 ditë për para, a me shku, a mës me shku në deti. Nëse ke ftofje të thjeshtë rinit akut, sidomos që paraqitet me shkuarje të hundës, është mirë që 2-3 ditë para se të shkuat në pushim diku në detja, po pa marë parasu i shku, është mirë të përdore një 2-3 ditë pikat për hundë. Pikat lojve të ndryshme që ka. Pse? Jo vetëm që nalët sekrecioni i hundës me këto pikat, por një të nko bëhet edhe zbutja e të ajurit që paraqitet gjatë tyne pezmatimeve, të ajurit të mukozës të hundës. Sidomos zbutja të ajurit për rreth vrimave ku drenohen sinusët paranazal. Se nëse ti e zbut që atë ajur, atëre ti e mundëson drenimin e sinusit. Se nëse sinusit nuk drenohet mirë, atëre si pasoj edhe sekretit që gjindet në hunë dhe paraqitet, dhe më thonë, futen bakterit të ndryshme ose mikroorganizmet të tjirë, që pastaj e shkojnë dhe bëjnë pezmatimin e sinusit paranazal. Prandaj, do t'ishte mirë që ata persona që kanë këto rase që përmena, një 2-3 ditë mirët pika për hunë, të hapën hundët, të zbudet të ojrit, edhe pastaj, kur të shkën në deti, sidomos nëse lahët në ujtë pastër, është i mundur edhe drenazha më e mirë e sinusve. Por nëse ti nuk i kënejt gati, nuk e përdor këto që apo i thëmune, mundet të përkeqësohet situata. Ka pasur raste që kanë shku dhe ka ardhë dhe i të pezmatimi shumë i madhi sinusve paranazal. Qofti sinusve këtut nofëllës, qofti sinusve në rënin në manet mojdal, qofti sinusve të balit, dhe ata automatikisht pushimi duhet të ndërpritet, se shkon me dhimbje dhe më dha, mos të flasëm që mund të vijë dhe i dhejte komplikimet sinusogjene, dhe më dhonë edhe më keq të bëhet puna. Që që dhe këto me ndishka shumë tjesht, pra si që janë pikat nazale, mundet të bëhet zgjidhja? Shumë letë e bëhet zgjidhjen, po. Për arsysi, se pastaj kur të shkon aty, veç mundësot drenazha më e mirë, pa morë për arsysha lash në afërsia, në thelsia, po pa morë për arsysh të indimon vetës, edhe thjesht nuk të prishet pushimive. Po, pra, sigurisht, është kryesorja ndërsta. Se sa ashtu kështu, ne nuk po kemi mundësi jeta e shpejt, moderne, nuk po t'jep mundësi ti me nejtë shumë dit atje. Nëse shkon për 2-3 dit, ose 5-6 dit, ose një javë, nëse... Pak në ato mi shpizumi. Ashtu, pra, nëse prishet pushimit, që ke bo, kështë ke bo. Lëkohë, në qofë se nuk trajtojt, pra, si do mësë problemet me hund, ato mund të ndikojnë edhe në fytin tona, për jo, doktor? Po, nëse kjetë bëjmë me pezmatim thjesht, me ftofje të thjesht, po e them edhe njëherë, nuk do t'ishtë kekesh të konsultuat edhe specialisti orëllës në vendin ku jeton, apo në qendër në më të ofërt, të jipën këshillat e duhura, se qka do të bëj, qka nuk do të bëj, edhe pastaj të vazhdojt me ato planet që i ka personi, akcili person veç e veç. Sa i përket fytit, cilat e ndështë të lashet
Osa, a ka të lashtet që lidhen me, po, me detin, me pushimet? Mund të ketë edhe pse më të rralla janë, sepse pezmatimet e fytit, sidomos pezmatimet e bajameve, më të shpeshta janë në kohët më të ftofta të vitit, në sezonat më të ftofta të vitit. Në fatësinë e ajrit, ndoshta. Ashtu, se klima e nxehtë edhe e thatë është e dëmshme, ashtu se klima edhe ftoftë edhe lagësht. Të dyjat janë të dëmshme. Por zakonisht në kushte bregdetare është klima e nxehtë edhe lagësht, prandaj pak më lehtë është. Pezmatimet e fytit edhe të bajameve në veçantë gjatë verës janë më të rralla. Mirpo, falim. Mirpo nuk përjashtohet si pasojë e lodhjes, si pasojë e rënjes së fuqive imunobiologjike të organizmit, nuk përjashtohet mundësia e paraqitjes së tyne, sidomos të infeksioneve me qelb, anginave. Jënë më të rralla, por nuk përjashtohet. Po dhe këto raste, nëse kemi të bëjmë me këto pezmatime, nuk rekomandohet shkurja në pushime pa u qetësu procesi, pa u mjekue si duhet, me qëllim që kur shkosh atje mos të bie imuniteti edhe më shumë. Vetë sigurisht pos... kujdesi që duhet jetë akoma në saj përket Covid-i, sepse ende nuk është se ka përfundu krejt kjo situatë dhe mos të harrojmë që krahas të lëshave të tjera. Pa tjetër. Edhe infeksione me Covid. Pa tjetër, pa tjetër, edhe pse këto më mirë në këto raste është konsultoni infektologët, por po e them edhe një herë, ende kemi kënej pari, tash po përfliten variante jo, ajo kë. Nuk duhet anashkaluar, nuk duhet eliminuar, gjithmonë kujdesi nuk është i tepër. Ata vazhdon të jetë mbrojtja ndoshta më e mirë ajo që kemi ende. Patjetër, edhe pse po vrej një liri pak më të madhe, po duhet më ruaj. Po harrojmë. Mirë, doktor, unë të falenderoj shumë që edhe sot e diel, nuk përtove, ti ishe me ne, me shikuesit tanë, me dhon këshillat shumë të nevojshme për gjithë ata që na kanë pa dhe janë duke planifikuar pushimet e tyre. Faleminderit për ftesën. Ka shumë probleme të lëmisë, u mundum pak mi u spjegu se qka do të me pas kujdes, por po e them edhe njëherë konsulta me RL-n para prakisht kur nuk është e dëmshme, sepse me konsulta... Me si domatë kur kemi një doktar indi... i të RL-n që është gjithmon i gatshme me ndimu. Indimon vetës edhe indimon pastaj edhe familjes që të kjerë kujdes me kaluma mirë edhe mos të prishet pushimi, thjeshtë. Faleminderit edhe njëherë, doktor. Ishte kënaqësi të kishim në studio. Do të shkuputemi të nderuar shikues për pak marketing, themën pastaj me rjedhën e programit Mirëmëngjesi Kosovë.